Berlini është në alarm pasi dyshohet se siguria e komunikimeve të ushtrisë gjermane u kompromentua në mënyrë flagrante nga Rusia. Alo. Moin moin, Herr General, Hauptmann Irgang hier. Publikimi në Rusi një përgjimi 38 minutësh të oficerëve të ushtrisë gjermane që diskutojnë për transferimin e raketave gjermane Taurus me rrezet e gjatë veprimit në Ukrainë ka shkaktuar shqetësim serioz. Audio e përgjimit është postuar në mediat sociale nga Margarita Simonian, gazetare Russia Today, e cila tha se ishte një dëshmi se Gjermania po planifikonte sulme në Krime. Oficerët të madhor të forcës aerore gjermane ndërta drejtuesi i Departamentit të Operacioneve dhe Stërvitjes, më datën 19 shkurt të 2024, po diskutonin se si raketat të gjermane Taurus mund të godisnin urën e Kërçit, e cila lidh Rusin me Krimen. Ura është në lindje dhe është vështirë të arrijet, është një objektiv i vogël, por raketa Taurus mund të arrijë. Madje mund të godasi edhe depot e armatimit, dëgjohet të thotë një efektiv i komandës hapsinore në forcën aerore gjermane me Novkën Farustrad. Oficerët gjithashtu flasin për stërvitjet e ushtarëve Ukrainas dhe objektivat e mundshme ushtarak. Ata diskutuan gjithashtu nëse Ukraina mund të sulmonte urën pa pjesëmarrjen e ushtarëve gjerman dhe sa raketa mund të dërgoheshin në Ukrainë. Oficerët të dëgjohen të thonë se nuk ishin marrë dritë jeshile nga udhëheqja politike e Gjermanisë për të lejuar dërgimin e raketave në Ukrainë. Videokonferenca në fjalë nuk është mbajtur në një rrjet të brendshëm të koduar të ushtrisë gjermane, por në platformën e quajtur WebEx, ndaj komunikimi nuk ka qenë as pak i sigurt. Një zëdhënës i Ministrisë Gjermane të Mbrojtjes konfirmoi se ishte një bisedë mes oficerëve të forcave ajrore, por shtoi se nuk kishte në gjendje të thoshte me siguri nëse zërat ishin ndryshuar dhe montuar përpara publikimit, lese çështja ishte në hetim nga zyra e kundërzbulimit i gjerman. I pyetur nga gazetarët, kancelari gjerman Scholz e quajti rrjedhjen e përgjimit audio një çështje shumë serioze dhe shtoi se është shumë e rëndësishme të jetojnë me shpejtësi dhe plotësisht rrethanat e çështjes. Me tonë të ashpra, ish presidenti dhe nënkryetari i Këshillit të Sigurimit Dimitri Medvedev shkruajti në platformën Telegram: "Rivalët tanë të përjetshëm gjermanët janë kthyer sërish në armiqt tanë të betuar." Nga Antalya, ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov e quajti përgjimin një vetë ekspozim flagrant të planeve dinake të ushtrisë gjermane. Ukraina i ka kërkuar Gjermanisë që ta furnizojë me raketat Taurus, të cilat kanë një rrezet të gjatë veprimi deri në 500 kilometra. Megjithatë, qeveria gjermane ka refuzuar deri më sot nga frika se kjo do të çonte në një përshkallëzim të konfliktit. Franca dhe Britania e kanë furnizuar Kievin me raketa të tipit Scalp, të cilat kanë gjysmën e rrezës së veprimit të raketave gjermane Taurus.